Ajo me të cilën po merremi në vazhdimsi apo në kontinuitet është gjendja mjedisore. Në lidhje me këtë, ne sot po ju flasim për plasimin e një platforme e cila është bërë virale tashmë në për shumë vende të botës, se që po funksionon shumë mirë për të pasur një ambient sa më të pastër. Por për të ardhur deri te kjo duhet vullnet, duhet dëshirë për të pasur pasion që gjërat rreth e qarkneshti kemi të pastërta dhe në njëjtën kohë don edhe mobilizim. Fjala është për plugging, platforma plugging, që fatmirësisht edhe te ne është duke u realizuar, por vetëm nga një aktiviste. Ajo është Valbona Mustafa, e cila po promovon çdo ditë këtë platformë, e cila në gjuhën shqipe do të thotë vrapo dhe pastron. Paktën kështu e kemi adaptuar plugging. Valbona çdo ditë e bën këtë punë duke bërë vrap në të njëjtën kohë në parkun Gërmia dhe pastron aty ku ka nevojë, ku ja vrojnë syrin mbeturinat të cilat nuk janë të pakta në këtë park të vetëm që kemi në kryeqytet. Sa i përket plugging, ne sot do të flasim me vetë Valbonën që kemi këtu në studio. Në njëjtën kohë kemi ftuar edhe kryeshefin e Agjencisë për Mbrojtje të Mjedisit, është Ilir Morina, i cili do të na flasë në aspektin institucional se sa po punohet në vendin tonë sa i përket mjedisit, por paraprakisht preferoj ta shohim storjen cilën e kemi realizuar me Valbonën dhe ju do të njoftoheni më detajisht me punën që ajo po bën. Ndotja e ambientit është një preokupim global. Organizata të ndryshme, të cilat merren me çështjet mjedisore, janë duke punuar në këtë drejtim në vende të ndryshme të botës. Përmes aktiviteteve të tyre po punojnë në ngritjen e vedijes dhe kujdesit që duhet të kemi ndaj natyrës. T'ju themi se, në këtë drejtim së fundmi është përhapur edhe platforma që quhet plugging. Me plugging bëhet një kombinim vrapimi dhe pastrimi i ambientit i cili shfrytëzohet nga atletët, qoftë ata profesional apo edhe pasionantët e këtij sporti. Kjo platformë për herë të parë ka filluar të aplikohet në vitin 2016 në Suedi dhe që nga viti i kaluar ka marrë përmasa dhe po aplikohet edhe në vende të tjera. E kur bëjmë fjalë për mjedisin, vendi ynë konsiderohet si një ndër vendet ku ndotja e mjedisit është shumë evidente. Nisur nga kjo, qarshi organizatave të cilat merren me trajtimin e kësaj çështjeje për një mjedis më të pastër, po punon edhe Valbona Mustafa, aktiviste, adhuruese natyrës, dashamirëse e sportit dhe pasionante e vrapimit. T'ju themi se Valbona Mustafa është ajo e cila po promovon edhe tek ne platformën plugging. Ka me vite që eci në përgërmi, po e kom po që e kom mri një nivellet që mu edhe me vrapu edhe mos kom ujtë më ndalë. Vrapim intenziv për me arrit me krye shtegon e Gërmis, që është dikon afër 10 kilometra, më duen minimum një ore edhe 10 minuta, 15, varsisht tash. Varsisht prej fuqis, disponimit, kushteve, se vrapoj edhe dimrit, në më thonë, ka njerë edhe është pak rrëshqasim, e kështu. Valbona, me që ju e shfrytëzoni ambientin, natyrën, kështu që ja keni vu vetës për obligim të mbledhni mbeturina ka dhe që shkoni. Në këto vende që frekuenton, a sheh shumë a rastis në mbeturina? Pikërisht kjo ka qenë arsyeja, do më thonë, pse kom fillu me vrapu edhe me pastru, se jam shumë falenderuse për Gërmin që e kemi, sepse Gërmia ndoshta është vetëmi vend që na afron në këtë Prishtinën kaotike, është i vetëmi vend që na afron një qetësi edhe mundi me pas një mirëqenje, edhe tash kur ulesh, don me meditu ose me pushu edhe eshe një mbeturin në një vend, plot lule, gjelbrem, zoq të këndu, edhe ajo automatikisht fillon me ta vro synin edhe nuk mundesh me dëvru edhe hjek, edhe kjo ka fillu edhe tani buhet si një shprehim as një kohë edhe vazhdon edhe nështë ka momente zhgënjimi, sepse mas 2 ditëve që prape kanë gjujt mbeturina, po e sheh edhe atë progresin që nuk ka sa ka pas një vit më përpara, kur kom fillu mu merë aktivisht me plugging. Se nështë ka ndiku ajo se më ka po njerëzit,
e kom bo para tynve, jo me arrogancë, jo me... Po e kom bo si një shaj që nuk e ka vendin këto. Dhe sa tu kanë bashkangjitur në këtë iniciativë? Para 1-2 mujve kemi pas një aksion që ju kom bashkangjit me Let's Do It Kosova. Po tani unë e kom vazhdu me ato aktivitetet e mija ku i bëj, edhe qysh kom qenë të pastru, ka ardhur një zonjë me krit familjen e vetë, djalin, vajzën edhe motrën që kishë ardhur me vizitu në Prishtinë, edhe asnjë fjalë, veç kanë ardhur dhe kanë fillu me ndihmu edhe i kanë, tani i kom pas atë edhe thast me veti se veç na ishëm një aktivitet, edhe njoshta për 1-2 orë kemi pastru edhe i kemi shkëmby informatat edhe ajo ka tregu gatishmëri me ardhë. Edhe i ka pëlqyer shumë ideja dhe më ka tregu qysh vajza e saj studion jashtë. Edhe tash kur po kthehet në Kosovë po i pengojnë shumë këto veturina. Kur krijohet kjo shprehi, do me thonë edhe shet që është reduktu numri, tash edhe ato pak që mbesin, i largojmë. Që për shembull ajo është shumë të ma vro synin edhe pse jemi në intervistë, duna me shku. Po. Edhe është pak sa absurde, sepse këtu kemi shportat mjaftueshme. Nuk mundemi me arsitue mungesën e shportave, këtu është mungesa e kulturës tonë. E disave, gjithsesi. Mënyrën se si i kapen veturinat ma asocioj sigur me qenë në dhomë, në shtëpi, kur na pengon diçka dhe çomi, kapen të? Po edhe natyra është shtëpia e gjithëve. Pa marrë parasysh ku jetojmë, çka punojmë, natyra është shtëpia e gjithë neve. Valbona Mustafa, e cila tash e 3 vite, intenzivisht vrapon dhe mbledh mbeturina, këtë aktivitet e ushtron në parkun e Gërmis, vend ky me të cilin Valbona është mishruar, po aq sa edhe me këtë sport. Ja edhe arsyet e saj, pse Gërmia është një vend ideal për zhvillimin dhe aplikimin e platformës Plogging. Me mira e Gërmis është që i ofron këto krojet, edhe nështë nuk kemi nevojë asnjëherë me sjellë shishet plastikës me vete. Mjafton një shishe e tillë, lahet, pastrohet, përdoret shumë herë, jo vetëm që e redukton domethënë plastikën, mbeturinat, po edhe përdorimin e plastikës në përgjithësi. Rezultatet drejt arritjes së qëllimit që ka kjo platformë, Valbona thot se janë të pakta, por sipas saj, puna që ajo po bën është një satisfaksion për të, por ndonjëherë edhe zhgënjim. Ka momente shumë që nina shumë e shpërblyme, kur sidomos nëse vit nesërmen edhe shon nuk ka asnjë mbeturinë, domethënë, ajo është ndjenja më e mirë që e përjetoj. Po ka edhe momente zhgënjimit, sepse kanjherë e sheh që ka shumë mbeturina, dhe ato e sheh që ka ndodhur në aktivitet, edhe ata organizues të aktivitetit nuk janë për kujdes që me lënë gjendjen që shka qenë më herët. Në të njëjtën kohë, Valbona Mustafa na dha edhe disa sqarime shtesë për plogging dhe benefitet që sjell aplikimi i kësaj platforme, si për natyrën, ashtu edhe shëndetin e njerëzit. Po, do me thonë, kur u prezentu plogging si koncept, që unë pa vendi e kom bu, janë prezentu edhe dobite plogging. Plogging është picking up garbage while jogging, ose qysh pithomun e shqip, është vrapo edhe pastro. Dhe me thonë, gjatë aktivitetit, vrapimit, në alesh e mbledh një mbeturinë dhe krijon një lloj zgjatje, një lloj... Kjo i shton edhe, do me thonë, aktivitetit tonë të vrapimit i shton edhe disa zgjatje, po edhe kalori shtesë të djeguna. Gjatë aktiviteteve të mia të plogging, kam vrejt edhe sjellje të ndryshme, sidomos trive, edhe shoh pije energjike shumë që konsumohen. Edhe kjo më brengos shumë. Ktu është një pikë, ndoshta e keni pa këtë pikë edhe në për klipe muzikore. Duket shumë bukur,
edhe vjesht, edhe dimër, edhe në pranvet, gjithmonë duket bukur. Edhe kjo inspiron shumë tri me ardhë këto, jo vetëm Prishtinës, unë e shoh targat ndryshme, prej krejt Kosovës vinë, bojnë një foto, po tani i lojnë edhe ato mbeturinat mrapa. Edhe që tu para do ditëve kom pastru, zakonisht që atë gjujnë biciklistat, shihet se e gjujnë ma largë. Shihet ato se e gjujnë ma largë. Po ne kom zbulu vetë disa shtigje, vetën, tu eksploru se ka shaja adën, për shembull këto shaja tregojnë ka më orientu. Edhe kom zhvillu edhe që të sensin orientimit natyrë. Po, do me thonë këto mund është me vazhdu ma tu, që ka shtigjet ecjes. Edhe një vend që çdo herë më bëm përshtypje dhe mas i dalë në kohët ndryshme ditës, ka njerë para dite, ka njerë mas dite, shoh edhe shumë tri që vinë, më fotografu, me bo një selfie, e pinë një pije, kryesisht energjike, që s'do koment, edhe veturinat mbesin këto mrapa. Edhe pse kjo pjesë vazhdimisht mirë mbohet edhe prej kompanisë që kujdeset për gërmin, prapse është e pamundun mos me po mbeturina. Du m'ju jap një mesazh që jeta, njetë nuk është veç mu dok bukur, me bu foto dhe mu dok bukur, na si njerëz kemi përgjegjësi ndaj ambientit, ndaj tjerëve, edhe nuk është turp me mbledh bërllog, nuk është turp me mi kushtu, nështë atë për dikon është një kauze humbën, nuk është turp, është knatësi me po në venin tonë, po ma të pastër, ma të civilizun, edhe që i fton turistit. Më falni, duna me largu dhe qëto mbeturina, masa në i njëftoj edhe me shtegun që zakonisht të e përdori edhe e frekuentoj për me vrapu. Si që pesheni, sot nuk jam vesh përshtatshme për me vrapu, po si vrapuse, do me thonë që nuk e du asfaltin, sepse disa ka shumë që nuk e preferoj me vrapu në asfalt. Gërmia i ofron mundësit ideale për me vrapu në tokë, edhe mundësit për me lëndu janë më të vogla, po është edhe ajo qetësia, pastërtia, do me thonë ajri është maj pastër dhe e ki mundësin me vrapu dikon 10 kilometra, pa zhurma, pa pengesa, edhe ta jap një ndjenë si kur jeni bot tjetër lanë këti kaosit që na krijohet çdo ditë në Prishtinë. Valbonën po e lëm të shijoj këtë bukuri të shtigjeve që ofron parku Gërmia, e cila në të njëjtën kohë po punon shumë në ngritjen e vedijës qytetare për një mjedis të pastër dhe trup të shëndosh. Kjo sa i përket qarimeve që Valbona në tha sa i për plugging, që është duke promovuar platformën edhe tek ne. Valbona Mustafa, Ilir Morina, kryeshefi i Agjencisë për Mbrojtjet Mjedisit janë këtu në studio për të vazhduar dhe me te këtë diskutim sa i përket ambientit më të pastër në vendin tonë. Thashët e në fillim të këtij emisionit se janë disa organizata të cilat punojnë në këtë drejtim, është mundu, por që akoma ka shumë punë për të bërë sa i përket mbrojtjes së mjedisit. Unë po filloj nga kjo iniciativë që Valbona ka marrë, është tetë atraktive në të njëjtën kohë dhe duket tjetë fare e thjesht, por ndoshta ideja është që të na mbushet mendja dhe të aplikojmë një gjë të tillë. Çfarë kishe për të na thënë Valbona me faktin që ju veç e keni marrë për iniciativë për të promovu blogging edhe po bën një punë shumë të mirë? Faleminderit shumë për ftesën, edhe për punën e vazhdueshme që po bëni në problemin e ambientit, që është bajagi i madh në Kosovë, edhe
Do me thonë të i vëzhgu sjelljet e tona si qytetar, ju më konë një për i kritikuzve në shta edhe ma të mdo, po një moment e kom po vetën edhe mu ka duk vetja si një lloj hipokritje, kur nuk kom marrë vetë diqka masa për me ndryshu diqka, edhe pse nuk kom qenë asë njëherë pjesë e problemit, nuk kom qenë në shta edhe pjesë e zgjidhjeve. Edhe mënyra ma e thjesht, ma e shpejt u konë, do me thonë me mija bashku edhe aktivitetet mija personale, edhe procesin e pastrimit, edhe ditën e parë që e kom bu, u konë ajo ndjenja që mirë që mo nuk kom ujtë asë njëherë më nërë. Me u shkëput. Jo, asë njëherë. Ilir, kjo puna, apo kjo aktivitet është si një pik në oqean, kur po flasim për mjedisin, por gjithësi puna edhe kontributi personali Valbonës është për të vlerësu. Sepse ndoshta, po e themi një pik në oqean, por nuk i dihet, gjërat mund të marrin drejtim të mirë, pozitiv, në qoftë se veç fillojmë edhe e marrim si shembull. Fakt është një shembull fenomenal, cilin do dëshironim qysh para shumë viteve të kemi sa më shumë individ si Valbona, është për të përshëndetur dhe falenderuar, për arsye se është kontribut i një qytetari që e shesh gjendjen e keqe dhe mundohet të kontriboj. Jo vetëm si Valbona, po shumë ma thjesht mund të kontriboj se cili individ. Valbona ka grumbullu për gjatë aktivitetit vetë që po më pëlqen si form, ka grumbullu mbeturinat e atyre që kanë hudhur. Tash llogaritni ata të kishin një ndërgjegje dhe një edukat të mos si hudhnin ato, sepse një maksim ose parole e agjencionit Amerikan për mjedistot, ne nuk kemi nevojë të pastrojmë, ne kemi nevojë të mos ndotim. Kjo do të thotë shumë sepse një person pastron një hapësirë të gjelbërimit ku shfrytëzojnë mijë njerëz gjatë ditës ose gjatë javës, miliona njerëz gjatë vitit, dhe shumica prej tyre hudhin mbeturina pa e pas atë më të voglin merak ose pa e pas mendjen që është duke penguar dikan, ose duke shkaktuar një ndotje ose një rrezikim të shëndetit për gjithë ata të tjerët. Nuk është që mbeturina, se nocioni mbeturin është mjaft kompleks, përveç ligjit të mbeturinave dhe direktivës që e spjegon, mbeti është çdo produkt ose material që një individi, një personi nuk i duhet më. Nëse kjo plastik është mbeturin për mua pasi ta pi ujin, për dikan është lëndë e parë për me riciklu. Mirë, por nëse ne hudhim shumë plastika, letra dhe mbetje organike, sidomos do levorët, bananave, të pemëve që i shfrytëzojmë, ose ambalazhat të ndryshme, ato që grumbullohen në përpyje, sidomos vendet të gjelbërta, janë edhe vend ku grumbullohen insektet për të ushqyer, gjarpinjet, minjet, brecit, edhe prej aty fillojnë infekcionet. Fillojnë problemet epidemike, të cilat ne kur nuk i gjetëm si Kosovë, po gjithmonë po mundohem t'i kurojmë. Parandalimi është parulla kryesore e mbrojtjes mjedisit, jo pastrimi. Po me që kemi shumë njerëz dhe një përqindje e lartë e popullatës asesi të edukohet në këtë aspekt, është me të vërtet për të përshëndetur dhe shpresoj që të kalojnë në një lëvizje. Ne kemi disa lëvizje në Kosovë, normal që lëvizja kryesore do të ishte institucionet edhe kompania po kështu. E dhimbshme është kjo, nuk mund të themi se dhe në aspektin institucional ndoshta nuk ka pas iniciativa të tilla për të pastru, por për të parandalu lëshëm për dëshiruar, për cilën kemi na fol tash. Njëjtën kohë organizatat e cilat merren me pastrimin e ambientit, edhe ato në mënyrë të mobilizuara marrin iniciativa një ditore, dy ditore. Megjithatë, e dhimbshme është fakti kur për një periudhë shumë të shkurtër, afat shumë të shkurtër kohor, gjendja kthehet në botë njëjtën dukuria po të njëjtën fotografi siç ndoshta e kemi pasur rastin me pa para se me marrë iniciativën. Por apo del tjetë se nuk është e mjaftueshme të pastrohet, por të parandalohet. Cilat janë ato strategji që në aspektin institucional po mundoheni t'i realizoni dhe t'i zbatoni në këtë kontekst, duke u nisur nga ajo se gjendja të mos kthehet ashtu siç ka qenë, por punohet për një afat më të gjatë kohor. Legislacioni si diçka primare për një shtet, do thotë që moti është i rregulluar mjaft mirë dhe i harmonizuar, për implementimi është shumë i ulët, sepse varet prej shumë dikasterave. Implementimi, sidomos në grumbullimin e mbeturinave,
Pastaj nuk është vetëm grumbullimi. Ne kemi problem, kemi dy faza, grumbullimin ose mbledhjen dhe deponimin. Janë faza e parë dhe faza e fundit. Na mungojnë fazat mes. Do në ripërdorimi dhe riciklimi. Dhe riciklimi të ne nuk është asë 1%, në bazë rezultateve që kemi, 1 ose 2%. Në që ose shiqojmë sa janë të riciklushme ato mbeturina, del që 35% janë organike, pur organike, që mujmë të prodhojmë pleh për lule. Ne e blejmë plehin shumë shtrejt nga Holanda dhe Serbia, kurse nuk e prodhojmë dhe e hudhim në deponi, shumicën, po edhe rrëth 50-25% mbeturinave hudhen gjithka. As 55% mbeturinave në Kosovë nuk grumbullohen. Do më thonë, 10 dhe 20% mund të themi tani disa fshatra, dhe 20% ndoshta të gjitha fshatra e Kosovës janë përfshirë në grumbullim. Në qëtë fazën e thjesht primitive të parën, pas një ndarje. Ne nuk ndajmë mbeturina në shtëpi, për të gjitha i fusim në një thes. Edhe tash, gjithë ky proces është zhvilluar me disa strategji cilat për shembull për mbeturinën nuk është miratuar asnjëherë. Aktualisht sot dje ka filluar sot edhe nesër një takimi përfundimtar për përfundimin e strategjisë Republikës Kosovës për menaxhim mbeturinave e financuar nga Gizi, kurse në 2009 më kujtohet shumë mirë si kryetar komisioni kur e pata dorëzuar te ministri punuar një strategji për 10 vjetë, e cila në 2019 sot parashike rregullimin e shumë çështjeve, vetëm t'i përmbaheshim asaj, ishte e bazuar në legjislacionin aktual ose në disponim dhe në mundësitë e Kosovës. Ka qenë adapt ka qenë perfekt. Edhe ne ende jemi duke marrë me një cop letër strategjisë që nuk implementohet as nga ministria, as nga qeveria, as nga institucionet publike, pastaj çfarë të kërkohet nga institucionet private. Ne jemi ende në fazën e lejeve mjedisore ose në fazën ku po vendnumërojmë, fatkeqësisht si institucione. Pastaj ndërhyrja e shoqërisë civile është shumë e shëndetshme, shumë e mirë, po na ka kriju një bindje që vetëm në atë formë duhet pastrohet Kosova, edhe ajo është pak e gabueshme. Nuk duhet barrat i hudhet tani shoqërisë civile me gjithë atë energji dhe vullnet që po e bëjmë. Edhe në faktikisht shumë kompani dhe institucione po e shfaqsojnë veten, janë nuk mund ta pastrojmë sepse u çu krejt Kosova në kamë dhe nuk mujti në fakt u pastrua, po të nesërmen me njëherë po ndodh ajo që e the ndotja. Kjo i bjen që ne do të investojmë më shumë në edukimin e popullatës, qysh prej kopshtit, qerdhës, shkollave fillore, pastaj edhe studentëve. Ne kemi shumë pak lëndë ose kurikula të cilat i mëson fëmijët çështjet bazike. Ne zakonisht kemi lëndë që mësojmë gjërat komplikume, ato janë të zërshme për fillestar, edhe asnjë nxënës nuk e kemi që i kupton të gjitha. Kështu që ka mangësi, mendoj, në shumë procese. Njëherë për gjithmonë do duhet t'i themi gjërat troq ashtu siç janë. Valbona ma ka përmend një dukuri të tillë, sepse Valbona është ajo që frekuenton çdo ditë gërmin, dhe parku ku është i populluar me njerëz, parku kryesor, frekuentohet edhe nga fëmijët e institucioneve parashkollore. Dhe Valbona më the se ka pasur raste kur është lënë i tëri me mbeturina ai vend ku është frekuentuar nga ata nxënës. Se kjo është shumë e dhimbshme. Po, edhe ata nxënës nuk kanë qenë vetëm, kanë qenë nër përkujdesjen e mësuesve, edhe kur i kom pyet disa mirëmbajtës të gërmisë se a e pastrojnë vendin, mase që shkojnë, thanë jo, e lojnë çështot, qysh po e sheh kaos. E që kjo është pak e dhimbshme se po e shfrytëzon disa orë atë ambient, edhe në fund me lonë, pa marrë parasysh kush e pastron, ose kush nuk e pastron, është një shembull shumë i keq edhe për ata fëmijë që qëllimi është me i dërgu edhe me mësu për dobit e ambientit. Kjo është sa i përket çështjes së edukimit. Mu dash me përmend të shembull se ndoshta dikujt do t'i bien në mend ata që po na shohin se nuk është veç t'i nxjerrësh fëmijët në ajër të pastër, po edhe të kujdesen për atë ambient dhe mos ta lënë ashtu xhurullti hallakon. Ilir, tjetra strategji përveç kësaj çështja e vedisimit, po e dimin çfarë stadie jemi, çfarë duhet bërë më konkretisht që të parandalohet kjo gjë. Ndoshta të ndëshkohen njerëzit të cilët bëjnë një vepër të tillë apo funksionon edhe kjo? Ndëshkimi është një masë që është ndërmarrë nga gjitha shtetet e Evropës, më të civilizuara. Edhe Suedia ndëshkimin e ka shumë, ose ato penaltit, dënimet e ka shumë të larta. Mirë, po edhe atje ndodhe normal
ka keqbërës, ka njerëz pa edukat ose njerëz që nuk mërziten për atë punë. Mirë po, ajo I bjen man vete, është normale që njeriu ka dëshirë të jetoj sa ma luks, është kriju një botë moderne, mirë po jo vetëm dëshkimi mund të rregulloj këtë çështje. Kjo çështje duhet të jetë të krijohet një sistem që secila hallë të funksionoj politikë bërësit, do të shohin politikat, ligjet a janë rregull apo jo, a janë të implementueshme, sepse një ligj holandez nuk mund të implementohet në Kosovë, po të shihet një vend tjetër që ka traditën e njëjtë. Unë gjithmonë për lidhje me atë që ne kemi më të pastërta brenda shtëpit se sa jashtë, kurse në perëndim është e kundërta. Edhe kam menduar për këtë pikë, pse? Ndoshta nënat tona janë aq shumë punëtore dhe aq shumë të vyshme dhe na I kryjnë gjitha punë në shtëpi sa që ne jemi demela. Jemi dembel të kryjmë shumë punë. Ndoshta do të ishte shumë më mirë që të ulet ai intensiteti I punës së nënave dhe grave gjinisë femërore në shtëpi, që secili burr të lajë enë dhe ta shesh sa mbetjet organike nga darka ose dreka I krijojmë, edhe let mirët me mbeturinë. Nuk e di sa burra në Kosovë e marrin mbeturinë dhe hedhin në kontener të obori, kur e dim se gjitha I bëjnë gratis në nënat tona. Kështu që janë disa çështje për të studiuar. Është një temë me të vërtetë ka shumë tema për të studiuar, edhe për të parë pse aq lehtë e hudhim dhe nuk mërziten fare as për shtëpinë, as për jashtë. Në shtëpi kemi nënën që na I largon ose gruan, po për jashtë nuk po kemi. Kompanitë publike e kanë shumë problem për arsye se ballafaqohen me drejtorin që vije nominohet me të njohshëm. Do të me qenë real. Ai drejtor derisa ta akcepton punën e tij, se e akcepton mas një viti, se ka mekanizma, e mbushin me punëtor. Secila parti që vjen në qeveri e mbush me punëtor. Ju dashën si ju dashën, edhe një 20-30 minimumi ja sjellin. Ata nuk janë punëtor që punojnë për ne me, po janë dembel. Edhe shihet një kompani, kemi biseduar edhe me të hua edhe me Kforin për shembull. Kfori kërkon nga kompanitë private t'ja pastrojnë brenda kontenert, për arsye se thotë një kompani private vjen me 2 punëtor, ma pastron dhe ma dezinfekton kontenerin, me një çmim mbi përgjysmë ma lirë, edhe shkon me qetësi, nuk ka nevojë Kfori me ngrit sigurinë në kazernë. Vjen kompania publike me 5-6 punëtor, me ato problemet që I krijojnë, edhe nuk e pastrojnë mirë, edhe do të ngritet gjithmonë ndonjë ushtar për siguri, do të ngrisin sigurinë në kazernë. Edhe kjo na tregon që gjithçka që është e shtetit, ne nuk përkujdesemi për të, edhe nuk ka vlerë. Kjo është gabimi më I madh I secilit kosovar. Fati unë I keq që gjërat nuk mund t'i ndryshojmë në aspektin institucional dhe shtetëror. Ne si qytetar të lirë të Republikës të pavarur Kosovës. Po tash në thashë secili ka shifrën e vet, dhe rolin e vet. Absolutisht po. Megjithatë këto iniciativat individuale atë sa mund të bëjmë. Atë flasim pak as Valbona se sa duhet të jemi praktik në këtë gjë. Nuk është punë e mundimshme, është vetëm dim të organizojmë ditën, të organizojmë kohën. Iliri e përmendi një fakt pas se nënat tona janë shumë punëtore, në fakt në shtëpitë tona vjenera domestos djegin syt për pastërtisë, edhe ajo ka efektin edhe jo aq të mirë. Unë gjykova në një aspekt tjetër kësaj rrate, për herë të parë pak gjykova femrat, me që ne ndoshta po të organizoni më mirë ditën edhe kohën, të bënim një plan ditor, ndoshta të kemi edhe më pak mbeturina. Të mendojmë nga gjërat më të jemta, mos të vinë deri tek kjo më kaotike. Ndotja lumeve, ndotja hapësirave publike, kështu me radhë, duke nisur nga garderoba, mënyra e përdorimit të ushqimit, blerjes së ushqimit, mënyra e këtyre kimikateve që përdorim për pastrim e kështu me radhë. Valbon? Pikrisht, gjithmonë qasja fillon në shtëpi. Edhe pajtohem shumë me zotrim Morinën se edhe unë e kam menduar që njëjtën gjë se atë sjelljen kur e shoh të trit, ajo pëgjuj është pikrisht ajo se është dikush që ka me pastru. Se na nuk I edukojmë fëmijët me kon pjesë e projektit familjar. Me qenë, do me thonë, me pastru kuzhinën, me pastru mbeturinat, me hjekë, me pastru dhe shtratin dhomen e vetë, edhe ku ka me mësua, ja I sjellet si kun shpe. Edhe diçka që është shumë paradoksale kjo pastërtia e shtëpisë, dhe ai kontrasti që është shumë I damshëm për shëndetin, se nëse e mbajmë një shtëpi sterile edhe ekspozohemi aty në mbeturinave, është shumë e damshme edhe për shëndetin. Disa studime në Angli kanë ardhur në konkludim se fëmijët që janë smu me leukemi, pikërisht kanë qenë ata fëmijë që janë rritur në një shtëpi sterile.
sepse ekspozimi me bakteret edhe me ndotjet jashtë është e krijon, do me thonë, një sulm ndaj organizmit. Edhe na duhet me mendu nështë atë kundërten. Nështë shtëpia jam nuk është më e pastërta, se fundit nuk prodhon oksigjen, është gërmia që prodhon oksigjen edhe është pak e vogël për në krahasim me ndotjen që e kem. E kjo është, do me thonë, edhe qasja jam personale, ju vetëm natyrë, po edhe në shtëpi, prif kursimit rrymës, sepse ajo reflekton, do me thonë, në thëngjell, edhe ndotjen që të ajrin që po e thisim, pe ndotjes ujet, do me thonë, pe kemikatëv që i përdorim, pe plastikës që i përdorim, gjithmonë filloj me atë mendimin, okej, për blej qëto këpuca, ku kanë me përfundu, sa kanë më reciklu ato, po i blej këtë plastik, sa ka më reciklu. Na edhim që Kosova, si që përmeni dhe zëtëri Morina, konceptin e reciklimit të këta që ka fillu edhe ato për masa shumë të vogla. I gjithë bërlogu, do me thonë, betet natyrë. Edhe është tragjike se Kosova e ka një tokë shumë të mirë. Edhe kemi potenciale bujqësore që nështë me ullë dhe importin, e shumë prodhimeve që po e tash po i hajme edhe me shumë dyshime. Edhe mundu ma tokë me rujt edhe me përdor për bujqësi edhe me qenë, do me thonë, nështë ashtë edhe potenciali vetëm që kemi në Kosovë. Ndër potencialet më kryesore është zhvillimi i bujqësis, qka po bojmë na, po e dëmtojmë vetën. Edhe një gjoj kisha pos një mesazh për gjithë. Kjo shishe nuk shkon askush me i kërku gjunë të gishtave, asa dënë. Kush do që e gjunë, krejt qytetarët e Kosovës etiketohem si qytetarët pa ndërgjegjshëm. Do me thonë, gjdo person që e bën një sjellje e tillë, ai na etiketon gjithëve. Se nështë unë jam etiketun edhe pse pastroj, se unë e hi në atë grupin aty në njerëzve të pa ndërgjegjshëm. Vetë faktin që frekuenton një pjesë e cila është në mbeturina, edhe ti e pjesë ati komuniteti. Nuk tonë se kam bërë këtë gjë, ku unë isha vetë prezent para vikendin e kaluar në parkun e pishave në Zlatin, një vend fenomenal. Për më dojë një evropian për herë të parë në Kosovë, kër e shetë parkë si ju. Po, bile propozoj me pa dhe fotografin, sepse e kom realizu një fotografi edhe kësha pas qef edhe regjia me qitë në transmitim. Mu ga duk gjëja me shëmtu me mundshme. është regullu qaq bukur parku, gjitha stazat ishin shumë mirë, ambienti shumë bukur, edhe vendet e pushimoreve kishte mjaft, por prezenca e bërlogut ishte ajo që kulminonte shijet keqe që më la, faktikisht kjo hapësirë ka një pesimist të kishton që çfarë kanë e vogël. Po. Se një optimist kishton që gjëna se kanë marrë me veti. Absolutisht po. Të qëndron të mentaliteti një personi. Do ta je optimist për vendin tënd, për jetën, për shtetin tënd, apo je pesimist. Siç po shihet, kosovarët janë optimist për me dalë jashtë, janë pesimist për me implementu ose me vepru mirë. Me forcu shtetin e vetë. Ne kemi mësu shumë për shoqërisë civile dhe për njerëzve, edhe është e mirë së ardhur, sepse çdo ditë unë partije kam dalu një ndërtim pa leje në Brezovis, në Parku Nacional, falë Facebookut të 2-3 personave që e fotografun atje e qitë në Facebook, edhe është një këngëtare që ma lidhi, i liri është përgjez, i qova ata rojet edhe e ndalën, sot që në kantana mediat, dhe po më vjen mirë, po tash do të me denu, me penalizu atë person që ka fillu diçka pa leje. Aty tash është qalën problemi, se Ministria e Mjedisit edhe inspektorati krynë dënimin e vetë, edhe të mbeturinat. E kënë lexuar janë dikun 211 dënime të shqiptuara që disa muaj. Që janë shumë pak në fakt. Ama është një indikator që më mirë pak se heq, a ka ndiku pozitivisht ajo. A kanë marrë vesh popullata që gjobitësh në qoftë se hedh diçka nga makina ose ndushën e cigarës. Shumicën e rasteve kemi problemin me sistemin tjetër të shtetit, me gjyqësinë. Do të thotë çfarë penalizimi ose çfarë vendimi merr në fund për një person që ka punu ilegalisht dhe ka dëmtu mjedisin. Do të thotë ato gjoba janë shumë tulta, edhe disa thonë javlin barra qiran. Më mirë t'i vjedhi 10 kamion ndru, le të më denojnë me një çmim 2 kamionve, edhe 8 mbesin, shembull, ose të ndërtoj edhe mësun atë aspektin, të ndërtoj e ndalon, ndërton vazhdo ndërtimi.
Unë e promë 11 natës e pash në qëndres, lagën qëndres, u shem një farë shupe që jetë një aneks i shtëpisë. Gjatë natës e morën me bagja dhe që ndikon. Ku e kanë hedha ta beturinën? Ne dim që Kosovë nuk ka deponi për materialet ngurta. Edhe për një natë krijohen disa deponi. Ne kemi krijuar një sistem të softverit, cilin me gizin jemi duke e përpunuar, duke përmirësuar, dhe besoj që është aplikacion ku secili qytetar, secila komunë, secili institucion, edhe privat duhet të plotësoj me dhona sa beturina prodhon, edhe do të inspektohet a ka qenë e vërteta jo, edhe do të adim një gjendje reale non-stop. 2 vite me radhë me gizin, 17 komuna kemi bërë një pasqyre, një hartat e deponive ilegale, në ka ndonë 1500 deponi, të cilat pastaj i pastruam me lëzdujt dhe komunat e gjithë qeveria Kosovës. Edhe në vitin tjetër në dollën edhe ma shumë se ato. E të njëjtat vende, nuk ishim nevojë me shku vend tjetër, sepse është edhe ajo mentaliteti edhe, si të themi, zakoni e krijuar, shprehia e qytetarit që ta hudh me një vend dhe po fillove i pari, i gjithë fshati i hudh aty. Edhe shumë interesante, dhe thotë, askuj që vret synin, ose thonë, sa ke që po kryot kjo deponi, sa po vjen era ka të kalesh aty aroma në kondërmimi, po askush nuk thotë, dal i parë dhe ta ndaloj. Epse kemi fshatarë që mbajnë fshatin vetë pastër, shumë raste kemi, po problemi është nuk kemi por mund t'i numroj në gishta fatkeqësisht, me gjithatë në këtë situatë që jemi tani për tani i lirë, çfarë prognoza mund të kemi se gjërat ndoshta mund të lëvizin pakës në aspektin pozitiv sa i përket mbrojtjes mjedisit, është një ndër dikasteret shumë e rëndësi që Kosova të jetë pjesë e Bashkimit Evropian, dhe këtë duhet kemi të parasysh gjithë, se me këtë mentalitet edukat që kemi ndaj mjedisit, nuk mund të jemi pjesë të apo qytetar evropian, sado që ndoshta thirremi në atë. Unë dëshiroj të informoj publikun që në Mitrovic është duke ndërtuar për herë të parë një qendër riciklimi, jo riciklimi 100% rreth, po grumbullim, separim, ndarje e mbetjeve, pastaj shfrytëzimi i tyre, edhe finalizimi në dikun tjetër, ose do të ndërtohet ndoshta diçka tjetër, është mbi 3.5 miliona euro projekt e Agjencisë Mjedisit me komunën e Mitrovicës, dhe në Soarek është rreth 4 milion euro që shkrye ato proceset e tenderimit nga komuna, besoj që së shpejti do të fillojë ndërtimin, dhe janë 2 shembuj konkret të ndarjes mekaniko-biologjike të mbeturinave dhe të shohim sa po jepin rezultate. Normal që sukseset shpejta nuk pritet, sepse tashmë kemi përvojën, ka 20 vite që kemi menduar që do të rregullohet shumë më mirë, po problematika prapë sillet tek kjo, sa jemi të vetëdijshëm dhe sa të ngrisim vetëdijen të qytetarët, çfarë projekte dhe programe të krijojmë që së pari qytetarit kuptoj që është duke rrezikuar shëndetin e vetë dhe të tjerëve, dhe pastaj jo gjithçka që e fitojmë sot sjell lumturi nesër, sepse shfrytëzimi i zhavorit pa kriter, shfrytëzimi i gurtyzve, i bjeshkëve, kodrave, prerja e pyjeve, të gjitha kanë një lëndim të mjedisit dhe të njerëzve popullit tonë për një kohë të gjatë, kështu që secili duhet të jep kontributin e vetë. Është domosdoshme se cila formë e kontributit është e mirësor dhe e domosdoshme. Natyra na kundërvihet nëse nuk do të me siguri se vërshimet dhe erozionet që kanë ndodhur, sidomos në Stelis, rastin e kemi konkret, na ka ndodhur një rast tragjik i cilin s'do të harruar, prerja pyjeve 10 vite më parë ose 5-6 vite më parë, ka sjell rrshqitjen dhe rrafshimin e një fshati, kështu që këto do të ndodhin prapë, mirë, por ne mund të kontribuojmë shumë secili individ. Absolutisht. Unë i falenderoj shumë për kohën që keni dhënë. Valbona, ke ndonjë mesazh për fund të ndonjë thirrje publike për njerëz me të bashkangjit në aktivitetin tonë dhe sa është atraktiv kjo? Zoti Morina i përmendi ato shembuj të këqij edhe se si i ndjekin. Unë po mundohem me jap shembull të mirë, edhe shpresoj që kanë me ndjek, ka edhe kam fillu shumë që po e ndjekën, shpresoj që ka me pas ma shumë, edhe këto shprehi nështë ta kanë me ndërgjithësu edhe institucionet, edhe me rrit edhe kërkesën tonë ndaj tyre, se nëse ne bëjmë diçka, e kemi edhe mundësin edhe luksin me kërku ma shumë për institucioneve, sidomos në mbrojtjen e pyjeve dhe kodrave. Kemi mbeturina inerte, nështë ta ishin mujtë me përdor për ndërtimin e rrugëve në vend se
shkatrohen kodrat. Gjatë ikjes, ka një moment i ikjes që nuk u realizu në luft, as nuk jo mërzit për shpin, as nuk jo mërzit për gjona që i kom lanë mrapa, vetëm për kodrat edhe malet. Atë kom fillu me qajtë edhe s'kom ujtë munal. U kona emocioni maj madhë që ma kanë japë, do me thonë, se që ato na kujtohen, që ato na identifikojnë, shpia është me materiale, ma 3 viteve nuk do këtë më interesante. Kodrat janë ato që na janë pjesë e identitetin tonë, malet janë pjesë e identitetit tonë, dhe ju kësha lu gjithve mi rujtë për fëmijët tonë, për gjeneratat e ardhshme. Valbona, faleminderit, unë po të premtoj që komo të bashkangjit në këtë iniciativën tone, promovimin e platformës blogging, bashkë kemi me shku të parku i pishave. Edhe ftojmë edhe... Pjesë, se ke shumë e bukur i lira, dhe? E, po njëjtë ka fillu me gërmin, edhe ftojmë edhe zotri Morinën. A vjen? Okej, faleminderit shumë. Po shkoj me një ditë mirë. Edhe me bu pak qef, se kjo punë dhe atraktive, blogging edhe aktivitet fizik banë. Po. Me thonë, lëvizjet e trupit ishte në funksione që ofse ndalesh edhe 10 kilogram. Për çfarë periude? Dikon 7-8 muj. Që, leni ato dieta. As dieta, as fitness, vetëm gërmi, nuk kushton kur gjë. Shkoj me autobus, nuk shkoj me vetur, sepse s'du me qenë pjesë e asaj ndotjes. Do me thonë, gjithmonë ato sjelljet tona do të me konë dashuria për natyres mu këthy, edhe me transport, edhe me sjelljet tona, që nesër me gjithë ma mirë. Okej, faleminderit shumë. Shumë suksese në projektet që keni për para. Edhe besoj se kjo emision do të ndikoj sa do pak pozitivisht, që të këthejmë kokën pak nga ambienti ku ne jetojmë dhe veprojmë, duke u nis prej shkallëve të hyrjeve tona, që i kemi të stërmbushura, edhe ato ambientet që na japin relax, pak të në vikendeve, apo gjatë kohës, kur kemi pushim, ti përjetojmë mirë dhe mos të kondërmojnë, apo mos na vrasin sylin mbeturinat. Pra, që të aplikoni blogging është shumë e thjeshtë. Edhe në qofë se veç hecni, mos me vrapu, se lodheni. Kështu që bëjeni edhe një... Edhe maletët bonecja. Edhe një punë tjetër duke grumbullu mbeturina.